Përgatitja e betonit dhe e llaçit. Betoniera është një ndër makinat më të përdorur në kantier. Ajo përdoret për të përgatitur llaçin dhe betonin. Punëtorët që përdor betonierën duhet të vëjë kaskën, kufjet kundërzhurmës, dorezat dhe tutën e punës, gjithashtu edhe këpucet e sigurimit. Përdor betonierën sipas uzimeve të dhëna nga firma që e ka provuar. Rënja e materialeve nga lart. Përpara se të përdorësh betonierën, kontrollo nëse instalimi i sigurimit funksionon normalisht. Rrezik shkakese elektrike. Përgatitja e betonierës për punë duhet të bëhet pasi të jetë hequr nga rryma elektrike. Dëmtimet e të dëgjurit nga zhurma e tepërt. Nëse punohet për kohë të gjatë, është e këshillueshme të përdorim kufjet kundër zhurmës. Kurrizi duhet të mbahet drejt dhe kujdes të mos fusësh lopatën brenda betonierës. Mbas punës, makina duhet të lahet dhe të shkëputet nga rryma elektrike. Përdorimi i substancave kimike. Nëse përdor substanca kimike, lexo me kujdes etiketën për mënyrën e përdorimit dhe zbatoje rrethpësisht. Dëmtimi ose elimini nga substanca kimike. Pyet përgjegjësin për sa i përket sasisë që duhet përdorur. Sharrimi i drurit. Kujdes i veçantë duhet pasur gjatë përdorimit të sharrës elektrike. Mjafton një shkujdesje e vogël dhe është lehtë të dëmtosh duar. Prerja dhe dëmtimi i duarve. Sharra duhet të jetë stabilizuar mirë. Kontrollo nëse kufja dhe xhami i mbrojtjes së diskut funksionojnë normalisht. Fika ndarëse duhet të jetë jo më lart se 3 mm nga tehu i sharrës. Përdor syzet mbrojtëse dhe kaskën kur është e nevojshme. Rrezik masë elektrike. Kontrollo rrjetin elektrik të sharrës për të shmangur shkarkesa elektrike. Mos të rrisë vëmendjen personit që po punon me sharrën. Prit derisa të mbaroj. Gjatë sharrimit, duart duhet të rrinë sa më lart deri të mundur nga tehu i sharrës. Prerja dhe përkullja e shufrave të hekurit. Dëmtimi i duarve. Kujdes kur pret dhe përkull shufra hekuri, mund të dëmtosh ose të presësh gishtat e dorës. Veshja domosdoshme. Kaska, dorezat dhe këpucet e sigurimit. Ndjek udhëzimet e përgjegjësit dhe të kolegëve. Kujdes të mos vrasësh duart. Përdor legat e punës me kujdes dhe kur mbaron punë, lëri në një vend të dukshëm. Rënja nga lart. Mos u ngjit në vende të pasigurta, por përdor shkallën, e cila ajo duhet të vendoset në mënyrë të sigurt. Përndryshe, përdor skelet. Shkalla duhet të ketë rripa të sigurimit të cilat funksionojnë rregullisht. Skelet e vogla mund të ndërtohen duke përdorur dorasa të gjata të paktën 4 metra. Përdorimi i shufrave të hekurit. Për të ulur shufrat e hekurit për tokë, përdor kaskën, dorezat e posaçme dhe këpucet e sigurimit. Para se të fillosh të punosh me hekurin, merr udhëzimin nga përgjegjësi. Dëmtimet e këmbëve. Kujdes ku ve këmbët. Rënja nga lart. Është me rrezik ecja sipër tegullave, mund të thyen për kurgjunit dhe jo kurrizin. Çdo shufër hekurit duhet të vijë sipër një tape posaçme. Hedhja e llaçit. Punëtori që punon në hedhjen e llaçit duhet të përdorë kaskën, tutën e punës,
Doreza, dhe qizme. Përplasja me objektin e vevisin. Mbaje me fos tupin që heu lachin. Rezipi shembi se platformës. Mos hidhe shumë lachin një pikë, për mundohet të hapen. Gjithashtu, mos e hidhe nga shumë lachin, pasi mund të dëmtosh platformën mbajtëse, për ku gjunit dhe jo kuruzin. Rënja e objekteve nga lachin. Mos hidhe poshtë kollës së lachit, sa po ajo të mbëri, afër tokës, duhet të qëllohet me krah deri tek rendi i shkarkimit. Kova duhet hapur të ndalë, përndryshe mund të bllokohet. Përplasja me objektin e lëvizje. Nëse është hera parë që përdor të tilla vegla, merr udhime nga përgjegjësi. Heqja e skelave. Kur heq skelat, duhet të përdorësh kaskën, dorezat dhe këpucët e sigurimit. Rënja e materialeve nga lart. Merr udhëzimin nga përgjegjësi. Çmontos skelat me kujdes. Mbledh ndarazit, pajandrat, tarët dhe dërrasat në një vend ku mund të mbërrijë vinçi. Hiq goshtat nga dërrasat. Mbyll me njëherë vrimat e vogla të dyshemes me dërrasa. Ndërsa ato të mëlla, presoj me farmak të lartë 1 metër. Poshtë duhet të vihet një dërras të lartë të paktën 20 cm. Rënja nga lartë. Gjithashtu, dyert dhe dritaret në pullas të lartë me pak se 1 metër duhet të mbyllen. Sistemo dhe pastro vendin e punës. Gjatë shëmbjes, përdor kaskën, këpucët e sigurimit dhe dorezat. Nëse ka pluhur, përdor maskën dhe syzet mbrojtëse. Nëse ka zhurmë, përdor kufjet. Kujdes gjatë shëmbjeve. Përpara se të fillosh të shëmbësh, merr udhëzimet e duhura nga përgjegjësi. Rrefos zonën në të cilën do të shëmbësh. Frymëtitja e pluhurave. Muri që duhet shëmbur, duhet largur, për të shmangur sa më shumë të jetë mundur pluhurin. Mos hidh objekte nga lart, për ulje nga lart. Dëmtime nga dridhjet e çekiçit pneumatik. Mos u ndështet me gjithë trupin mbi çekiçin pneumatik. Nuk është e nevojshme. Mos e humb vëmendjen gjatë punës. Dëmtimet e të dëgjuarit nga zhurmat e forta. Kur ka shumë zhurmë, përdor kufjet. Kur përdor fleksidin, përdor syzet dhe maskën. Të punuarit me çekiç dhe dalt. Merr udhëzime për pjesën që do të prishësh me dalt. Kujdes nga zhurmat dhe ciflat. Rrezik mase elektrike. Kujdes kur punon afër tubacioneve të gazit ose të rrymës elektrike. Përpara se të fillosh, fik impiantet dhe vazhdo punën gjithmonë me kujdes. Fryn marra kur ka pluhur. Pastro vendin e punës pasi ta kesh lagur me ujë. Përdor masken nëse ka substancat e dëmshme për frymarrjen.